Shifet se deklarata dhe ju këshilloj ta lexoni, unë sot e kam shpërndar te faqja ime e Facebookut, deklarata e Boris Johnsonit. Ku e ka dhënë këtë deklaratë? Spjegon, e kishte dhënë për një televizion, harrova, po prandaj e bëra share në faqen time të Facebookut, e argumenton se si Gjermantë ja kishin thonë personalisht Boris Johnsonit, Ukraina duhet ta humbë luftën, sepse ne nuk kemi kohë të merremi me luftë kaq gjatë, sepse humbim ekonomikisht.